sa në këto momente do të jemi me pamjet nga autostrada, duke se kalojmë me disi të mira, nëse mund të themi kështu, sepse është liruar vetëm pak momente më parë. Po drejtim. Përshëndetje Aida, sapo është rihapur aksi Durrës-Tiranë për të gjithë automjetet që vijnë në hyri, që vijnë drejt kryeqytetit. Siç mund ta shohim edhe nga pamjet, vijon puna pikërisht tek pjesa më problematike që ka të bëjë me dherat dhe inertet dhe balta që ndodhin në rrugë, por pjesërisht aksi Durrës-Tiranë është hapur, me kërkohet shoferëve që të bëjnë kujdes në qarkullim, ndërkohë që brenda pak minutash do të hapet edhe aksi Tiranë-Durrës, pasi edhe ajo rrugë është pastruar dhe është gati për rinisjen e qarkullimit. Policia rrugore ka dhënë urdhër që të hapet edhe aksi Tiranë-Durrës, ndërkohë që Durrës-Tiranë prej pak minutash është normalisht me shoferët duhet tregojnë kujdes dhe tashmë gjithë qytetarët që udhtojnë nga drejt kryeqytetit mund të përdorin edhe autostradën Tiranë-Durrës, por këtu pranë mbikalimit të rinasit duhet të kenë kujdes, pasi zjafikset dhe mjetet e tonazhit rënd vijojnë punën për riparimin e autostradës dhe për sjelljen e saj në siç ka qenë më parë. Ndërkohë duket se ka pra automjete të cilat qarkullojnë, megjithëse thirrjet janë bërë që të paktën të shmangen qarkullimi sa të jetë i mundur nga banorët, nga qytetarët, në mënyrë që të paktën rrugë të tilla të jenë të lira për ato që quhen ndërhyrje pra emergjente. Drejtim, pasi është hapur pra autostrada, çfarë u tha nga ekspertët? A rrezikon më ajo si një natë më parë? Rihapja autostradës nuk përjashton mundësinë edhe të një tjetër përmbyllje, kjo varet gjithmonë nga sasirat e rreshjeve të shiut. Por ditën e sotme edhe Universiteti Optikanë bën me dije se do të vijnë rreshje të shiut. Dhe gjatë gjithë ditës këtu ku ndodhem rreshjet e shiut nuk kanë pushuar për qoftë edhe disa minuta. Dhe pavarësisht i faktit nuk ka patur përmbyllje. Kjo edhe fal disa ndërhyrjeve që janë bërë në kanalet anësore dhe kanalet kolluese në të dyja krahët e autostradës për të shliruar qarkullimin e ujit, por nuk ka pasur përmbytje. Pritet që rreshtet të vijojnë edhe gjatë orëve të mbrëmjes, por policia dhe emergjenca të bëjnë me dije se nuk pritet të kenë të njëjtën situatë si ajo e një natë më parë ku dhjetra qytetarë u bllokuan dhe u detyruan të dalin nga xhamat e makinave për të shpëtuar përmbytjeve. Në orët e para të mëngjesit këtu në autostradën Tiranë-Durrës ishin më shumë se 100 makina, të cilat ose ishin dëmtuar ose ishin marrë përpara nga uji dhe kishin mësuar dëmtime të pjesshme ose të totale, por janë hequr të gjitha makinat me karotresët e policisë rrugore dhe janë vendosur nëpër banesat e qytetarëve ku ata i kanë kërkuar. Pavarësisht këtij fakti, dëmtimet e makinave kanë qenë të shumta, ndërkohë që nga komunikimet që patëm edhe me zyrtarët e policisë, por edhe me banorët e qytetarëve të cilët kanë qenë të pranishëm në momentin kur uji ka vëshuar brenda 10 minutave, than ata, janë detyruar të dalin nga dritaret e makinave bashkë me fëmijët apo edhe të moshuar për të shpëtuar përmbytjeve. Për 10 minuta ai që përshkruajnë të merrin qytetarët të cilët ishin në pranishëm mbrëmjen e djeshme të gjatë mesatës këtu në autostradën Tiranë-Durrës, ku thanë se brenda pak minutave, 10 minutave pan që uji të ketë arritur një larësi rreth 70 deri në 80 cm dhe më pas ata janë larguar në drejtim të disa hoteleve që ndodhin këtu pranë, por edhe në duke vendosur në disa biznese derisa erdhi një gomone e forcave të ushtrisë për t'i evakuuar ata. Faleminderit.